Pas vëllait të ish deputetit për parim Spahiu, Ylli Spahiu, i cili kishte bërë kërdin me patentat, një tjetër ish zyrtari LSI-s është kallëzuar në SPAK për shpërdorim detyre dhe afera të shumta korruptive. Bëhet fjalë për Vojo Bregun, ish sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Bujqësisë në kohën kur ky institucion drejtohej nga Edmund Panariti, i propozuar nga Ilir Meta. Veprimtaria abuzive e Vojo Bregut është konstatuar nga Kontrolli i Lartë i Shtetit, ndërsa sot dosja me 500 faqe është në duart e SPAK, ku dalin në pa abuzimet e Bregut në disa tendera duke shpërdoruar hapur detyrën dhe shkelur barazin për të privilegjuar në mënyrë të padrejtë miqt. Kontrolli i Lartë i Shtetit ka konstatuar shkelje të rënda ligjore në prokurorimet e zhvilluara kryesisht me negocim pa shpallje paraprake dhe fondi deri 525 milion lek pa TVSH, kur zakonisht procedurat të tilla zhvillohen për tendera me vlerë deri në 50.000 dolar. Më konkretisht, rezulton se në vitet 2014, 2015 dhe 2016, lekët e akorduara nga Ministria e Bujqësisë për mbrojtjen e bimëve dhe luftimin e parazitëve në bujqësi me karkaleca në ara, përfundonin tek miqt e Vojo Bregut. Në dosjen e SPAK thuhet se nga tendera të bërë nga Vojo Bregu rezulton se në të gjitha procedurat është padur fitues Bashkimi Operatorëve Ekonomik, Arli International dhe Genap Group në kundërshtim me ligjin, pasi rezulton se kompanitë nuk plotësonin kushtet që nga mungesa e eksperiencës, detyrimet e papaguara, mungesa e punonjësve të kualifikuar dhe mosdorëzim të dokumentacionit të nevojshëm, si dhe vërtetimi i bilanceve. Të gjitha këto mangësi nuk janë reflektuar nga kryetari i autoritetit kontraktues, i cili ka miratuar në kundërshtim me parashikimet e ligjit numër 9643, datë 21/10/2006 të prokurimeve publike i ndryshuar, thuhet ndër të tjera në kallëzim. Në këto praktika është konstatuar se por llogaritja e fondit limit, edhe pse procedura me objekt të njëjtë, ka qenë ndryshme dhe ka ardhur në rritje nga praktika në praktikë, si dhe nuk është ndjekur një metodologji e përcaktuar për përcaktimin e çmimit të tregut. Fal pushteti që kishte në këtë ministri si një nga më të besuarit e Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit, Vojo Bregu jo vetëm që i ka miratuar këto praktika, por për më tepër, në të gjitha grupet e punës të ngritura për llogaritjen e fondit limit, nuk ka përzgjedhur asnjë antar me profil ekonomik, duke emëruar të besuarit e tij. Të gjitha sa më sipër krijojnë dyshimet e arsyeshme se në këto procedura gara ka qenë fiktive e paracaktuar dhe është shkelur barazia në zhvillimin e procedurave të prokurimit publik, thuhet në kallëzimin e depozituar në SPAK.